farfur me ju ka pëlqy kjo fe. Po pse ta na rrugës devijute, bot feja shqiptare është katolicia. Edhe këto një korrigjim. Unë nuk i kam takuar lëvizjes Deçanit prej fillimit. Po i takon tash. Unë me 26 janar. Po. Këtij viti kam vendosur definitivisht me braktis religjionin islam. Pse e kam vendosur? Ka shërbim diçka si shkas. Pejt mira nuk e kom mëndru. Se këto libra, në thot katë libra i kom shku me emrin Muhammed. Dy herë kom arrit vel në parë në Kosovë, me në zonë se me klasën ti me në aksionin sim dhe vetëm sim. Një herë një Jugoslavi. Që e shëtë arsyshme... Më zdojnë për ti, më zbasa për isa. Jo, ti këthemi të këtë pytja. Mirë, nuk ka qenë letë, thamë, me mëndru emrin. Po pse, në fillem e kam posë feja shqiptare, shqiptaria, ta është po këthejnë katolik. Ajo që është e ty një më njësh, më nëshë një bo pytja, kur ti ki këto. Po të vesë dhe ty se ti e pjesë ty mëve. One, kur e kom druën religionin, edhe emrin. Emrin pytja ma fortë, pse Belisar. Po se po thonë që është sërbesht, Beli, car, car i borë. Ata e naiva, ose me qëllim pëqi, se Belisar është emër Dardan. Që do me thonë? Belisar është emër i generalit Dardan, general që kur nuk ka përjetu asë i disfatë. Për herë ka pas suksese. Ka jetu në kuën i Justinionit të parë, ose Justinionit të madhë. Po. Pra te edhe unë e kom badurë. Po shkurtimisht, pasa Belisar prasër me kalu të ugja, feja shqiptarit shqiptaria, apo feja shqiptarit katolicia? Ti dojmë sa andë? Edhe feja shqiptarit katolicizmi është fej autoktone shqiptare. E s'ko fej autoktone? Ashtë, apo pyjtë, unë nuk përgjita që shki qepti. Oke, vishë fej autoktone nuk ko. Se kena thonin e fanullit malë nëse do ta... Para fanullit kanë egzistu tjerë. Cilat fej kanë egzistu para fanullit? Feja e parë, besimi në një zëtë, është feja katolike. Feja katolike, religioni i parë i kristerë, që në popullat është përhap në mënyrë ilegale, jo legale, sepse të krishterët janë ndjek nga sklavë pranarët rëma. Këto ka dhe historian që morin pjesë në debate televizive. E mërtit, për kur thejme autoktone, dhe më thonë nuk është diçka që i ka buru këto. Dhe gjo, krishtenizmin Dardani është përhap në përmjet misionarëve të Jezu Krishtit. E mërtit, për përhap edhe autoktonizmi? Dallar. Me njëherë, pas tekjes, pas vekjes së Jezu Krishtit. Po, a pajtu është si historian që dëmëhonë me qenë diçka autoktune, është autoktune e tuk aftuna, është auto dëmëhonë e junja. Po ka zonë vend Dardanin. A e po ka zonë vend autoktune, dallar. Për shambull, tashtë edhe islami ka zonë vend, po nuk është diçka autoktune. Na imi me fa, tashtë të gojtë që autokta. Na imi me fa se ka qenë religion ilegal. Mirë po, ne historian di kemi do shemë i morëm kur dojmë nërët mësimit me bat hyrin, se për me kalun pjesën kërësore të ores, edhe në pjesën përfëndimtare. Në Greksin e vjetër kanë qenë disa qytetë shtete, Athena, Sparta e Tebja. Të hyrit në Tebe, së kënë të hyrit në Prishtin të ka Qaklavica, me shkronja të maja shkronë ullëtar një betë-betër. Na dohtë me një betë-betër kushimi. Na nuk jemi popëll që dohtë më në nëshmu. Ne jemi popëll i ljerë, autokton, do të me ndi vetën krenarën, i takojmë shtetit Dardan, i cili është përmonë gjysë me dyqë të shekullit 4. Hoxha, ma folë vishë edhe një minutë, vishë edhe një pytje shkurt edhe këthejnë atë ti. Edhe. Pruf, se për nërpes e kam se të nga përroj pytje. Keni thonë se e urejni Allahin, dhe me thonë e urejni njëtin zëtë që tashmo ju i besoni. Pra si se edhe i krishterët besojnë në një zëtë. Jo, dhe gjo. Nuk më thonë që e urej Allah. Ja, keni thonë, po është intervista një sajder që ke thonë unë e urej Allah. Jo, gjojnë, ku dush, po unë kam folën për disa mjekrosha që më kanë dalen të gjaminja e vogën në Prizaj. A mu keni thonë një sajder, keni thonë që e urej Allah. E urej në Koronë. Oshë në sajder edhe në del, po jo që më të fliku, shak më folë, këmë folë, si bi pishmarku. Je, ta më puna, në po... Edhe, kjo është aj Belisari kënë Allahet, kush është aj Allah? Unë si një Allah, unë një zëtë, unë kam zëtë, jam shqiptarë, nuk një Allah. Okej, po i njëti është Allah, është arabisht, po është i njëti zëtë. Nuk e urej, po për mu është zëtë, i thujmë zëtë i shpisë, nuk i thujmë Allah i shpisë. Po, a ja u me pak apsirë në uqës? Po, po, në uqës.
Më thonë prufë, sonë të zbukëzoj, më thonë huqë. Po dhe huqë jo bu. Pak Baca Belisar, ose prufa Belisar, më fillin pak në fyti, në ofendoj, thajtë poshtër, po nese. Larga sojës. Unë nuk do të futëm në ato që e ka njësë Baca në fjallë, profesorin fjallë. Unë ashtu si shko mardhë, si njohë si trashkimisë kulturore, shqiptare, shpirtërore, religioze, tjera, do të flasë pej kondit asaj që ka neve në atakon me folë si shqiptarë. Sot nuk do të flasë me gjuhën e islamit, sot do të flasë vetëm me gjuhën e shqiptarisë. Dhe në gjuhën e shqiptarisë, kur në zemrat e kërkuj, ama bashkë kërkuj hiqë asnona ton,